Paralelisht me punimet që po zhvillohen te Velira, në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës, po vijon çështja mbi këtë projekt, i iniciuar nga shoqëria civile. Muaj më parë ju kërkua gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës shpallja e moskompetencës për këtë çështje, me qëllim që më vonë të gjykohej nga SPAK. Në seancën e zhvilluar mungonte Sazan Guri për arsye shëndetësore dhe kjo bëri që trupi gjykues të vendoste një datë tjetër për gjykim. Për arsye shëndetësore, profesor Sazan Guri, dhunuar nga policia për mbrojtjen e çështjes detit, sot duke u paraqit. Dhe gjyqi u shty për datën 2 shkurt. Velira deri sot nuk është montu, pikërisht se ne ishim gjyq. Ajo ndoshta do montohet. Çmontimi i asaj 500 milion lekësh minimumi i shpenzimeve, por poshtë asaj janë miliarda lekë që populli i qytetit i Durrësit dhe shteti shqiptar do fitoj nga historia dhe arkeologjia, nga ekzistenca vet. Edhe nëse ne e humbim të çështjen në Durrës, do t'i drejtohemi SPAK-ut. Në momentin që mbarojmë SPAK-un, do t'i drejtohemi gjykatave ndërkombëtare. Ne lashtinë e Durrësit do ta ruajmë me shumë forcë. Seanca e radhës për çështjen Velira, pas kallëzimit penal që është bërë nga shoqata e mbrojtjes së vlerave monumentale në Durrës, pritet të gjykohet në datën 2 shkurt.